mal enfermo. Tu vas être mal enfermo. Tu mal viens de côté, donc tu as bien de côté. Viens de côté. Drejtoria e vendore e policisë lor ka vendosur të ofrojë sa do pak dashuri për këta fëmijë. E di që policia është në çdo kohë pranë komuniteti, por në këtë ditë të veçantë festash ne kemi vendosur të jemi pranë këtyre fëmijëve. Kemi sjell disa durata që fakt ne e dim shumë mirë që këto durata nuk do të ndryshojnë cilësinë e jetës të këtyre fëmijëve, pasi institucionet përkatëse kujdesen për këta fëmijë, por ne donim të qëndrojmë pranë dhe të tregonim dashurinë për këta fëmijë edhe për gjithë komunitetin, ashtu siç bën gjatë gjithë vitit. Fëmijët të cilët janë nëpër institucionet e përkujdesit shoqëror, falenderoj shumë drejtorinë e policisë të qarkut Florë, të cilët janë prezent me dashurinë e tyre, me dhuratat për këta fëmijë, ashtu si dhe janë prezent në komunitet, ku neve, ashtu si qytetarët të Florës që jemi, e ndjejmë prezencën e tyre. Dua t'ju uroj të gjithëve gëzuar festat dhe faleminderit shumë për dashurinë që falni për këta fëmijë. Gëzuar.